Zonja deputete, unë kam thënë të presim ata që duhet flasin për një fatalitet. Do më thënë, duhet presim mjekësin ligjore. Kështu funksionon sistemi shëndetësis dhe prezenca dhe ndërlidhja me sistemin e drejtësis. Së dyti, zonjë, me qënë se po flasim për shëndetësi në Korçë, po është e drejtë, është qëtësimi madhë, mungesa e mjekës specialistë. 4 vjetë nuk i hapa specializimet. 4 vjetë nuk hapa specializime. Pra ndaj është e situatë në Korçë edhe diku tjetër. I kemi rifiluar specializimet, po duhen 4 vjetë bëhen specialistë. Dhe këto nuk e vendosun, e vendosë shkenca. Por, një shqetësimi së mund të shmangemi, dhe për këto arsye, në Korçë, të paktën në dy specialitete, kanë shkuar mjekë sepse kanë pranuar mbështetjen shtesë financiare që qeveria vendosit japë që nga gushti 2015. Përveç pagës mjekut, 1 milion lek në muaj shtesë. Do t'i bote, po të vim tek madhërat e akcizës. Habitem nëse ende jeni të shqetësuar pse bie konsumi duhanit. Duhet ta ulim akoma. Është një nga 4 rreziqet botërore të shëndetit publik. Dhe ne, me 3 ndërhyrje plotësuese, sigurisht që ishim të vendosur për ta ulur këtë gjë. Me më shumë akcizë, sepse besoj se e dini kur është shpikur akciza, nuk është shpikur për të mbushur arkën, po për të frenuar konsumin e një mallit caktuar. Së dyti, edhe me më shumë reptësi në zbatimin atë ligjit që kishte aty që nga 2006, dhe pa dyshim, edhe me më shumë promocion për të ndërgjegjësuar shoqërinë për të përdorur më pak duhan. Rezultatet janë të prekshme. Studimi është ndërkombëtar në grupmoshën 11-14 vjeç. Aty ku është e domosdoshme që të rinjt të mos e fillojnë këtë huq të dëmshëm për shëndetin, të provuar shkencërisht në kancerin e mushkërive, në sëmundjet e zemrës dhe në goditjet vaskulare cerebrale. Është 4% që është ulur. Atëre, nëse do të vim të kafeja, po në 2015, në krahasim me 2013, sasia në ton e zhdomënuar në Shqipëri është 20% më shumë. Se s'de përgjigje për këtë gjë kur fole. Ke që 28 vjetë, e kafes, 15-13. Pra është zhdomënuar më shumë sasia. E vetëja gjë që ka ndryshim është duhani. Sepse praktikisht, ju e dini fort mirë, që në momentin kur ti deklaron një rritje akcize, si që ka ndodhur në dy prak fund viti, importuesit për të përfituar nga regjimi fiskal ekzistues, importojnë shumë të tepër. Do të shikosh sa do dali këtë vit, do të rritet me rreth 25% krahasuar me vitin e kaluar. Importi i cigares në volum. Kështu që, edhe njerë, zoti Mima, po ju a përsëris, në qofë se ju jeni të mërzitur, pse nuk ullet konsumit duhanit, ju qofë që kjo është zgjedhja juaj. Është sfidë botërore, është sfidë botërore, por, për mënyrën fiskale, ju keni drejtuar të dy atje, sa herë që deklarohet një rritje akcize duhanit, dhe ajo do 2-3 muaj të hynë fuqi, importuesit shfrytëzojnë këtë periudhë për të importuar me regjimin ekzistues. Kjo është arsyeja. Konsumi këtë vit në import do të jetë rreth 3000 ton, 33% më pak se në vitin 2010. Pra, në që do të marim 2 vite në gjitur, 15-16, kur s'ka ndryshim fiskal, dhe nuk ndërhyn, është 4500 në 2010, është 3250 në 2011, që atë ju them, që 1300 ton ku i quat ju, dhe ndërko pritet këtë vit, edhe në bas rezultateve të
9 bujorit të shkoj në 3 miton. Kjo është përgjigja e atyre që ju ngritët, Zoti Bodhe. Po, pa tjetër. Po, edhe zonja Qirici.